Përshëndetje edhe njëherë për të gjithë ju miqtë të emisionit të pas mëngjesit. Në rubrikën me të ftuarin, sot kemi një personalitet mjaft të shquar. Disa e quajnë si profesor, disa të tjerë si këngëtar. Me këngët e ti, të gjithë jemi rritur. Çdo këngë e ti, çdo tekst i ti në vete përmban një porosi, përmban një mesazh, përmban një urtësi, do thoja. Të gjitha këngët e ti janë hite. Unë do të përmend vetëm disa nga ato, me qëllim që juve që kujtohet se për kë bëhet fjalë. Ai ka kënduar Gurbetit, i ka kënduar Aldheut, ka kënduar për dashurin, ka kënduar për vendlindjen, për pologun mbi gjitha. Një ndër këngët e tij është Lotin faqe, Sille botën, Mërgimtari, Fakt gurbeqari, Maturantët dhe dy hitet e fundit, Trëndafili dhe Shami boj pembe. Janë pikërisht këto dy këngët, të cilët ju shumë shpesh i kërkoni që t'i dëgjoni në emision. Është privilegj dhe kënaqësi shumë e madhe që të kem të ftuar sot në emisionin e pas mëngjesit këngëtarin e madh Mahmut Ferati. Përshëndetje dhe Mahmut, mirëserdhët. Përshëndetje, mirëse u gjeta. Do të flasim që nga fillet e para, do të flasim që nga koha e studimeve. Do të na përshkruani pak kohën tuaj të studimeve, pasi që për të gjithë ne ka qenë periudha më e bukur. Por për juve që keni jetuar dhe që keni studiuar në atë kohë të tranzirave në Prishtinë, me siguri keni shumë më tepër për të na treguar. Unë së pari herë t'ju përshëndes për emisionin, t'ju uroj sukses në emision, po me ato fjalë të bukura ative që përmblodhe atë aspektin e jetës sime kështu në përgjithësi. Ju falenderoj. Po sa i përket fillimit, kuptohet se shkollën fillore kam kryer në vendlindje në fshatin tim, më të bukur, më i më thonë këtë rajonin ton, fshatin Oder. Aty kam mbaruar 8 vjeçarën, më ndaj kam shkuar në Prishtinë. Kam vazhduar me shkollën e mesme të muzikës, ku mbarova me sukses. I pash afinitetet se duhet me vazhdu, përsëri vazhdova në Prishtinë me fakultetin, që më kanë ndihmuar shumë. Nuk kisha thonë se fakulteti apo krimja e muzikës të ndihmon në ato që ta fali i lumi Zot, që ta fali zërin, po sa do kudo t'i jep do çështje profesionale të shkollës, që kur i kombinon të dia del shumë më arsyeshme, shumë më bukur edhe. Për atë është ndihmesa më e madhe e shkollës që kam kryer akademinë, shkollën e mesme, po drejt me thonë, bazamenti, po flas direkt për vete, bazamenti ka qenë prej familjes, e kam pas edhe vllahun, unë muzikant, po mos them që shpesh e kam dëgju edhe nënën time duke kënduar, se familjen prej nga vjen nana, nga fshatin e Rasht, ajo familje ka qenë familje e këngëtarve. Mandej edhe prindi im ka këndu. E kom dëgju kështu shkëshim në fushë, dhe diçka me punu janë. Po në larkësi e ndëgjëshë se këndon të në vetë vete, edhe e shifshë që ka një talent. Edhe kjo është ajo që lindë edhe dikush pas e vazhdon rrugën e prindërve, po e fatë që lojtë të une. Nuk sa të une dhe të vlojim ma i madhe që ka qenë tashin vjerë Murtezani, që ka qenë një instrumentalist i jashtëzakonisht i mirë, që është vështirë të arrihet dikush që ta shohë unë ashtu halat, deri tash nuk kam taku për fis harmonik, por ka qenë edhe këngëtar shumë i mirë, i këngës rapsodike, të këngës folklorike, që ka bashkëpunuar me kolegët e vetë në Kosovë. Aty është ato fillet e mija të para të këngës, që kam vazhdu edhe une me folklorin, e me shkumin time në Prishtinë, fillova me bo bashkimin e këngësime të pologën me atë të Kosovës, që në fund doli Mahmut Ferati, doli një karakter i këngësime që i kam sot, por kisha thonë me ndimesën pa tjetër të shkollës dhe të punësime të palodhshme që jam mundua çdo herë për publikun tim më të dashur të sjellë diçka të re. Pa, dim që përveç që keni bashkëpunuar, me vllahun tuaj, tani më të ndjerë Murtezanin, në fillet e para ju kemi parë edhe me një bashkëpunëtor tjetër, Milajm Mezini, nëse nuk kam bojë. Më thënë, keni bashkëpunuar edhe me ta? Me Milajm Mezini, si kam shku në shkollë në Prishtinë, unë në fshatin e tyre kam shku një darsë, më kanë thyrë, po kam qenë, nuk di, a viti parë shkollë të mesme, nuk e di, nuk kam qenë shumë i rritur me vllahun tim. Edhe tash, Milajmi kishtë qenë i ati fshati, edhe tash aty jemi takum, ka po talentin edhe. Pre ati lindi dashuria
lidhje mas shokve, që të bashkëpunojmë. Edhe fillimet e parë erdhi shkuarja jonë në revistën burimore folklorike që mbahet në Kosovë, atëherë i thoshim Glogovci, tash o Drenosi e ka ndruar emrin. Po atëherë që Glogovci 81, 82 e kështu, kemi marrë dhe thonë në folklorin burimor kosovar, kënga e mbi fill shqipe. E atje hapat toni morën parë që bashkëpunojmë dhe janë vitet e arta të këngës së duetit Mahmud Ferati, Milaj Mezini, që ato këngë, me thonë, janë ajka e këngës popullore, që një kohë dhe të vinë që ato këngë t'i marin studius, t'i përpunojnë dhe t'i fusin në punën e tyre profesionale për t'i ngritë në nivelin më të lartë, në pedestalin më të lartë që i takon ajkës këngës tonë, thesarit tonë popullor dhe folklorik. Po, ju gjithashtu keni edhe shumë bashkëpunime me këngëtaren e madhe Shyhreti Beluli. Do të thonë si erdhi, si fillua të bashkëpunoni me të edhe deri kur mendoni të bashkëpunoni? Para se me fillu me Shyhretin ka qenë vonë, ta shumë këto, mui me thonë... Vitet e fundit? Po, mui me thonë një dekat, është bashkë që punojmë me Shyhretin, por mandej prej Milaimit e bom një grupë folklorik se atëherë ishte shumë dominante dhoma, oda. Ishin, kështu që nuk mui pa e përmen dajnë tim, shumë këngëtari mirë, Baki Bakion, rapsot shumë i mirë nga fshatin e Rashtë, që kam marrë mësime edhe shumë prej tij. Edhe si pedagog që është në shkollë, por edhe si këngëtar, por edhe si njeri. Me gjitha virtytet më të mira që i ka një njeri. Mandej u bashkum edhe me Shaqir Cervadikun, kështu që e bëm një grup shumë të mirë, rapsodik, një katërshe që ku shkojshin na kishin lakmi në për Maqedoni, në për Kosovë, ka mos, po drejtën e thonë, tash kur bëj dalimin e asaj me këte, ma knaci ka pas atëherë, unë dëgjon të kënga, beso, ma mërë menja dhe pika dhe presi, unë dëgjonshin të e këndu, edhe kretë goja hapun njerëzve, prej dëshirës madhe që farë fjarësh po thonë, po ndoshta ka qenë edhe koha shtypja e shqiptarve, okupimi shqiptarve në tana onë me të këqia, ndoshta edhe ajo ka qenë e relaksi ma i madhë që e kanë po, aty edhe e kanë bështet. Do me thonë, aty kemi një knasin madhe si këngëtarun për blasë për vete, e mandej, filloj bashkëpunimi edhe me Shyhretin, që është një bashkëpunim mjafti mirë, mjafti kërkuar, dhe shumë është mirë pritur, sepse bashkimi i dy zërëve, i imi dhe i Shyhretës, është një nivel që kemi do karakteristikat veçanta, si unë, si ajo, me ato zërat melankolik, të but, të qetë, për dhe dëgjim, edhe kjo ishte ajo që na bashkojnë neve, që të bëjmë duet edhe vazhdojmë deri tash. Bashkëpunimin. Po, në fakt, këngët tuaja në bashkëpunim me zonjën Shyhretin e dëgjohen shumë dhe atë nga të gjitha moshat. Ne kemi hasur, dhe me thënë, kemi rastisur që të vëreme dhe më të vegjelit i dëgjohen këngët tuaja, në anën tjetër edhe, për shembul, dhe marrë një shembul shumë thjeshtë, baba im edhe pëse është i kimis, i shkencës, sërish dëgjohen, dhe me thënë, gjithmonë vetur këngët tuaja në bashkëpunim me zonjën Shyhretin. Edhe më ka rastisur që ta pyes, po pse gjithmonë kjo CD është, do me thënë, CD të ndryshme, këngët të ndryshme, bashkëpunimet tuaja në vetur, do me thënë, kemi edhe këngëtar tjerë. Edhe përgjigja ka thënë, ka qenë gjithmonë, po Mahmud Ferratin e kemi këngëtar të shkolluar. Si keni arritur që të gjitha brezat, të gjitha moshat, të dëgjojnë këngët tuaja? Mësë pari përshëndes prindin e juaj, e falenderoj për këtë që përna e përkraje, por edhe kësha thonë, tash për stem, po dika shka me të gjuva. Ashtu është, ashtu është. Po din me shmu të amomat, qka është e bukra, qka është e mira. Ndë gjo, gjdo herë thojnë, ishona për televizioni, paracisin Ec me Kohën. Na edhe me Ec me Kohën edhe me fut dishka të elementeve të reja, të kohës që jetojmë tash, mirë po, unë kur këndoj prap dalë Mahmud Ferati. Qka do me bo, qka do me fut, mëre, me hi edhe hip-hop, edhe rock, edhe zhondre tjera, stile tjera. Për sëri delaj karakteri ime, veçanti ime, se s'mujmë ju largu, se me atem ka pranu publikun, që se bëjt i shka o një këthis o një largim, veçë këmë shkel vetë vetë. Do kjo maj që duhet jenë. Kjo është arrit me vetë besimin e vetë vete, me punën time, me dëshiren e madhe,
time dhe detën me thonë ajo bo o mishnu me vetë vetën, është bo lidhje shumë ngusht me punën që qëto aheru në të punë, edhi shkatëre, ti servoj këti publikut tim që më adhurojnë, që më përkrajnë, ti përshëndes të gjithë nga zemra, edhe gjithë herë dhe t'jemi gachëm të sili risi të reja, kong të reja, por mas shumë ti do të mundohen që t'jenë kongët me domethënje, t'jenë mesajin e caktuar për shka këndohet, jo vetëm me bo kong sa për 2-3 ditë, bëjmë zhurë, mandej u haru konga, ashtu se kom dëshirë, po du konga imi tjetoj, ta është të ndëgjën edhe të rritë, ta është edhe... Të gjitha moshat? Moshat, ajo në knatësia me madhe. Po dhe këte e keni arritur. Edhe albumin kër e bëj, mundohem që ti preki të gjitha temat, qofshin lirike, qofshin gurbetit, qofshin patriotika, qofshin shka do, dasmave, ahengje, mundohem ti preki të gjitha, po pa e futë edhe një kongë folklorike, nuk e lonëse, fundit me atë e më rritune, aty e kam pas bazamentin, edhe ato e duhune, përsëri, më bërë qëka do që t'jem, po aty e shovetën. Tek folklori. Përmendat në fillim që e keni sa të pak të trashëguar nga familjarët tuaj që është tjene muzikës, po fëmijët tuaj meren me muzikë? E kemi pa argjendën edhe në klipin e Trëndafilit, bashku me djalin tuaj. Po, argjenda, vajza e madhe, ajo është fakultet, është viti 4, është në fakultetin AUK-u, është Amerikan në Prishtinë. Misë po mirë po shkonë me studime, aja ka të krymi shkollën e ullë të muzikës edhe ka afinitet. Mendoj, e shod që ka talent për muzikë, ka prirje, mirë po atë prirje duhet, unë i kom thonë edhe në fillim, që ose donë me këndu, me i duhet me nejtë, jo me elion, hajtë përkëndoj sot nesër jo, ose duhet me njësë me këndu dhe me mbajtë, ose mos fillo heqë. Ajo me atë talentin e vetë i ka marrë disa shmime, si fëmi, ka një 5-6 shmime me këngët për fëmi, edhe është vrejt talenti, kurse djali drejten me thonë nuk e ka provu, po kështu veç, onë dhomë të vetë aty unë e kaloj, ndëgjoj, ka talent. Por mas shumë të anon ka muzika moderne. Muzike moderne, këto muzikë tjashtë me ndëgjon shumë. E shumë ma Eminema si kemë to. Është ta në kohën me to merët, dëshira e ti është ashtu. Po, me thonë ti shka që unë ti... Imponojnë? Ti imponojnë se ti fusë me zorë, ja. Vecë me dëshirën e vetë. Te vojza kom dash drejten me thonë, ta shtë që bëj një kongë, te provoj. Dhe nesër mos që mune bërgjli, që e baba nuk ma dha bile, te provoj vetën, a jom, as jom. Ate do të bëj, pa jo tash vetë nuk pëdonë, thot jem kom hinë studimi, jem viti 4, mos për lakmoj, thot këndej, e lo, onë është fakultetin, shkullën, e ajo më ka shtik tash kom stopu pa, se si tinë tash në provimit e vitit 4, se mesin e pare krynë, fillon, atëherë do mundohen të bëj një, tja bëj një kongë, nuk i dijet fatit, dhe kjo muzika është zanat, muzika është, e kape, e kape, se kape në moment është, qast, ka njëri që është bo mini kongë, hitë edhe tanë ku e njëzit e kujtenë bëjtë qatë kongë, po është bohit. Ka njëzit që punën me shumë vite, po nuk bohat. Do thonë, edhe të yli është, fati, ku i bjenë. Po, kur jemi këtu të qështja familjes, jeni shumë shpesh i angazhuar në për koncerte, jeni gjithashtu edhe në pun gjatë ditës, jeni angazhuar edhe në përmbrëmje familjare, sa keni përkrahjen dhe mbështetjen e familjarve, konkretisht bashkëshortes tuaj, sa ju mirë kupton ajo, sepse për shembull mund të vi rasti që të mungoni në ndonjë solemnitet familjar si pasoj angazhimeve që i keni në pun? Është shumë e vështirë këtë të themë, se më vjen keq edhe për familjes, gati shumë solemnitete familjare që dëshira me madhe, edhe fëmijët e mi, për edhe shoqja, kanë dëshirë që edhe unë të marrë pjesë në manifestim familjar, se e ndinë ata vetën ma krenar, ma mirë, ma e kompletume, ma ndrysh është, kur jemi burin tonë. Gati shoqës time, gjdo darësëm, familjar i ka ra vetë, me shku veç me litë bashkët ko është sezona, unë këtë familjës time, gati i kom në mërgim, në gurbet, ato edhe kur vini bëjnë bashkë që atëherë unë kurzina në darësma. Po mërë me mend, tash ka dozë që jemi bashkë në familje, po mu më kanë marë si
këngëtar. Tash apo nuk kam kohë me nejt me se kam atë do të thonë kam atë angazhimin tim që duhet t'ja bëj dashmën se bashkë i yti mund të shmukorit. Haqë që jemi e le nona që jo, bashkë ati mundora ta maksimumin që hëmë mos të jemë nërhak dikuj, a e maksimumin e japë ku shkojo në s'ka të këngëtari hili e di, po ka herën mundosh ta bëjsh sa ma mirë del këtë kontra, edhe aty do më thonë shkojme edhe aty nuk ta bjen shumë me ne, blisë kështu shkurt, fështirë është, po e kam përkrajnë shumë të madhe, më ndimojnë, më respektojnë, që në mos shohë që abile dhe ndimon edhe shpesh edhe në punën e albumeve, kër i bëjmë këngët, shpesh konsultohem me te, qoftë për tekstin, qoftë për melodin, se ka herë veshë i jashtë me ndëgjën, ma mirë e she, se mu unë dështë ta mu ka bo, veshë i mu mësu vetëm në atë ritmin tem, në atë këngën time edhe jesë që aty. Po veshë i tjetë kër e ndëgjën edhe e pyt, ta jep një vërejtje ti, në shtanat moment duket pak si kritikë si nervus, janë, po, me kalime pranon të valla mirë shumë, pa. Bukur ke. Edhe gjithër është mirë me bo konsultime, kur bësh, që për teksti, zëmë, të kalon për një fjallë, ka fjallë që ku përdorë në dënjonës, dënjonë ne e përmenim të to, ma që në kam betë prej, dënjonës, mirë po me marë, si të rësi dënjonës duhet, me i, po na, unë e që këmë vu veshën, diku, Po, mamu, të dashë këto, ja bene, unë jam i të tërë, që ka liti? Njëjtë e kuptohet, ajo, hëdi. E mëra shembul për një fjallë. E lemo, ka ndër një fjallë që shumë është duhet preke dhe dhe se duhet ndruar, po mund të kaloj, edhe në pëse ne analizonë shumë, se prej punës, angazhimeve dhe nuk e shetë. Të më thonë me ta i shojmë këto, edhe konsultoni këto gjëra. Melodije, tekste, Po ka dhe mirësi dhe shumë të mirë që kupton pse nuk jam, pse jam tek, dhe më thonë është pajtu me fatin. E keni, më duket edhe profesionit e për afërta, të dy tjeni pedagogë? Po, shoqja punon mësuese, për klasë të ulta i ka, për klasës parë dherin të pestën, dhe ajo drejten me thonë punon ma shumë sonë. Unë punoj, krejt, mundona, po dhe është ta unë e kom ma Ma letë se e kom vetëm Londën e muzikës, edhi mu ka bo rutinë që ajo e njejtë atan, ate kjo ka punë me fëmijët e vegjel, njerë i mjeri. Me thonë tash i lumja që punën me fëmijë, nuk mu i me thonë se nuk është kasit punësht me fëmijët e vegjel. Puna ma e vështirë, sot për sot është shkollimi fillor me të vegjelit. Edhe për ate, sin përëndim, Isholaj bjen vesh dikuj kjo fjalla ime, me bo sin përëndim. Ata që punin me klasë të ulta, me i pas rrugat matë mëdhaja. Definitiv. Mandej, shkollimi i mesëm, gjysh le tjetë ma i ullë se i fillorës. I fakultetit le tjetë ala ma i ullë. Pse? Aj me provimi i fitojnë ato të ullët, e dinë ata si i fitojnë, që ka bojnë, te këbojnë. Unë kështu e kësha boni Rangim. Një ndryshim, po. Këta fëmijë, me fëmijë të vegjën, me të vërtet, ajë fëmija vjen, halon, duhet me mësu sildjen, duhet me atë nejën shkollë, duhet me, apë në gjdo moment duhet me nejtë gati, janë momentet prekshme, të është fëmijë, zdin, vijat, këtë, qatë, njënja tjetjanë, tjetëri, mësu se, E kam këto, ajë qëtëri këtë është shumë. Në thëmë, dojtë merës edhe me psikologjinë e tyre, me edukimin, mandej me protestin. Në qëfar do mënire, duhet qështë afer tyre, në qëfar do apsire, në qëfar do levije, krejt, do me thonë, duhet në angazhimit, është shumë punë e në tiku. Me përgjithsi, po? Edhe jo kësha bo stajin e viteve të punës gjysë. Jo si thëjnë 20 vite mi pa të punë, tash me gjysë për gjysë. Unë e shohë shpijinja në banesa, ku jetojnë, me kom banesa shumë të madhe në Prishtinë, Po, me punën që bënë, ajo kush vjendja ka lakmi. E ka e punën me dëshiren matë madhe, tash punën shumë së unë, e shok u bo shkollë, banesa krejt, se lipin ato, jo shkronjet, jo kjo, jo loja e këtyre, jo... Për çdo sen, dhe më thonë, e bënë atë pregatitja dhe... Një thash një ditë, thash, vëlla më mirë, me dalë me lonë krejt, thash, mi poshtë, mi shnurë. E danë punën,
edhe dëshira e prindërve kur bëhet regjistrimi, sidomos për klasat e para, të gjithë e kërkojnë shoqën time. Ato të bëjmë pranu një klasën, 5 klasë, jo. E di qaq punën që e bon me zelë, me përkushtim, me dëshirën matë madhe. Po, kur jemi këtu të çështja e pedagogjisë, ju si keni të ndërtuar raportet me nëzënësit tuaj? Ju shohin si këngëtar apo si profesor? Shife, si këngëtar unë pranon vetëm orën e parë. Ora e parë është klasa e 10 që vinë. Se atje është shkolla filluar deri në 9-ën, tash. Në Prishtinë. Është 5 vite, mandej shkolla e mesme të rriturve e kështu ndara me tash kur vin klasa e 10, ata fillim vinë mendoj se Mahmut Ferati tash do ta marrim orën, do të këndojmë, jemi këtu na ora e parë, mos sim kuptojnë që e kam atë principet e mia, e kam atë punën time që duhet të jemi këtu është mësim. Kënga është këtë qëtë asen, edhe për këngë folim kretë, po për këngë folim jashtë mësimit. Anë mësimi janë tamon pedagog, edhe më pranojnë shumë mirë, ta është vetëm orën e parë, mund të kemi atë. Më ndej mo jam një ndër profesor më të dëgjushëm, që më respektojnë shumë, do është ta e lidha jo edhe respektin dhe këngës, respektin dhe punës së madhe që kom bërë si pedagog, që sa vite punoj, edhe ata vetë shohin seriozitetin, këtë varet ti që do me majtë orën. Që se ti lëshosh, ata lëshojnë edhe ma shumë. Që se ti rinë ma seriozit, ata e fitojnë atë seriozitetit, se si duhet me nejtë të ki profesor, që ka duhet me bërë, që ka duhet me punu. Ju keni kushtuar edhe... I marin thjesht principet e tuaj. Ju keni kushtuar ma gjithë dhe këngë maturantët, sigurisht në nëzënësive tuaj, por edhe gjithë maturantëve tjetë. E sa jo është një mbres, një përshtypje që këm pas, për shembull, me nëzënësit e mi, të fundi që këm pasi gjeneratë si kujtëstar klasë që kam qenë, edhe ajo ka qenë gjenerata që ka qenë 4 vite. Në do në viti pari, 2, 3, 4, ta shëndru, e atëherë më lindja jo, disa nëzëns qashin, disa këndojshin, disa tareshin, edhe më la për shtypi dhe shë pëse nuk e bëjunin. Po atëko ka qenë edhe nëzënsin në shkollë, Fatmir Muja, që është një ndër tek shënuzin, kësha thonë matë mirë, shqiptarë, se përnën, ja, se i thu ti, e më duhet tek si shumë shpejtani, anë, po, thotë kretë, po deri ajtë të të binde që e ka punu mirë, nuk të ja. Aja ka bo maturantin, bile një emision isha dhe në të vë 21 gradë, aja vajza më bo një tha, me siguri kjo kanë ka qenë hita, Vesh tekstin kërë e gëllet zukje, vesh ka qenë hitë, të është me siguri se ishte kong a prekë, se ishte kong e momentit e qastit, që s'kish kong shumë. Zdi që ka pas dishka kong që ka bon ashtu bume dhe i për maturantët. Ajo edhe sot e kësaj dite është në... është hitë? Hitë është edhe. Edhe është e përpunuar më duke të herë në fundit. E ko përpunu, pa ape është qaty. Pa, qaty është. Pak ma, me një ritëm pak ma modern, po unës i e kom dasht ala ma modern, nuk është Nuk e kom ma, po e kam pranu edhe kështu mirë është. Përveç me Fatmir Mujën, pak të cilët janë bashkëpunëtorët tjerë që bashkëpunoni, po shka komponon këngët dhe këskruës tjerë? Po këngët që mi punën mas shumë ti këtë e përshëndes dhe me punën matë madhe dhe me përkushtimin matë madhe që e bërë është Virusi. Në definitiv është një muzikant, qka dush është taj, ajo i nuk di edhe, nuk kom edhe thonë një ashtu të veçanë, kësha thonë, po, me atë talent të matë që e kasë, unë me Virusin njifë në shumë moti. Virusi edhe kërë ka qenë si fëmi, i vogël do të thomë kështu, shkollë fillore ka qenë, unë, Bakiju, kemi shkuna për ahenqet ndryshme që e në bajt jashtë në natyrë, edhe dikush ma ka përmend për Virusin, edhe kom thonë, Po hajtë të ndëgjoj, për të zonë. Mene e mene e ka marë harmonikën. Harmonika ishte me e madhe saj. A i vogël, fëmi, për qëfar talenti. Ku e prek ka tingull në venë. Si fëmi e moj menë, me mund që ka qenë, apër dasma në ndryshme. Edhe kujtojtë sigur sot, baki u tha, da e tha ki ka mu bo shumë i madhë. Une e shotha ato lëvizit, ato talenti si e shprejnë, që ka bon, sa i lëviz shumë sa, këtë ta ka mu, ashtu doli.
Virusi çka bon është pik, s'ki e nevojm asme diskutu me kërkon tjetër se aje mendon, ti e mendon do 70 herë, pa e mendon 100 herë, deri të tja apë atë vullë që të bon me nëzirë. Ta shkuri vijen me zorë, mo, i rinjë të shpina, vështë, shu, ajo që të rësen, po, që fse don me punu për që e file, aje deri të thotë, konga deli, definitiv. Unë, mas shumë t'i kongë, hitit i kom me virusi. Këtë balada që i kom, disa balada kom, po si kom numru, po, ta shdu t'a bëj një rezime, mbledhen e gjithë baladave t'i t'a bëj një përpunim, por me muzikë shtu t'lejet që jetë një album komplet me balada. Përmendëm pak më herët Prishtinën, mirë po me Tetovën, sa jeni i lidhur, sa herë vini e vizitoni vend lindjen? Me Tetovën jëmë ka shkuja një jam i lidhë. Edhe aty kur shkuja edhe edhe në Kosovë, kur rrje edhe Shqipëri, kuda që shkojmë, unë Tetovarë ndihem, s'ka me Tetovën një mas shumë t'i lidhën edhe edhe këtu e ndijat lirin timat, kënësin timat, afërsin time me njerëzit, duke si këtë kone shojë jemi, është të jashtu e ndi, po thoi njerëzit me vendinjë nuk ka asë kumë, ta është si do mas kushkërë i fshatë, ma mos flasë. Edhe në përkën këtë një kafe me pi, atje na kujtëm ku dalim të rritë e ku rrimë, balasht. Ajë relaxi madhë që e ndije dhe i shpirtnisht, është ka të si, të tova në së në zanë të sana s'kush, ku da që shkoj. Mi, po mas të tova vjen Prishtina, definitiv. Që e kom gjithë vetën edhe, kom shoqërinë, kom... Atje edhe keni studiuar, më ndetan edhe jetoni, po. Po, do me thënë, edhe keni përdorur edhe elementet të pologut edhe në përkëngët tuaja, sidomos në këto këngët e fundit. Ndë gjë, aty kë e kom përdorë këngën timet, Mirfield, po logët e këngë është bojtë. Sigurisht. Se për që atje ti po delë. Si të mënosh dhe një këngë, bëj këtu, tajtë bë diapazonin ma gjërë, të kalëgjë muzikalitet, të funë, a si të gjime në dëgjojmë, po është puna, ndë njerë ti, dy tingujt këngës, ki e dy tingujt tre, ki e këngë për tre tingujve, po është hitë. Pse ato tingujnë të shpirtit, të zemrës, janë tingu që kanë linë të amon për i shpirtit të artistit. E të pranvera e ndë beharin, të revën, tre tingu janë. Zemrën ti me ma, tre tingu janë, po, kur ti nishë, me njëherë diqka, e njën vetë vete, do të në varet, a kam kongë une që ka diapazon gjëre, ku ta di une, kom të regu muzikalitet shkollore, kretë, po të publiku sështë. Thashtë, është momenti qëfar tinguj ti si artist, qka do të prekës, qka kësë gjellë, të kje dhe Beethovenin me 4 tinguj, ka bon simfonin matë një orë, simfonin nëmër 5, simfonia e fatit, dhe të ashtu e ka gjithë e fat, vjena jo shërbetoria për mi një pru kafa, kome të me pytë për di shka dhe i vjetë e dira. Ta-ta-ta-ta, lindi simfonia i, e len simfonin gjithër, fillon me simfonin e 5 dhe ato e mbaron. Tanë konë, tanë dëgjimi që keme e bo, që kësaj vepre, tanë konë i kje këta 4 tingë. Po tash me ndryshime, me variacion, diku e përdor mangadal, diku ma shpejt, diku, amo atë 4 tingë të shimë pa e ndëgju s'ki. Pa, do doja të pyesja, do më thënë keni shumë këngë, shumë klipet realizuara, edhe po të pyesë është një artiste cilën këngë do e kishe vequar, më siguri që nuk mund të të përgjigjet. Jo. Unë do e kisha zjedhë bia ime. Ajo është, edhe ajo është shpirtit. Shumë është këngë e bukur, ka një motiv shumë të mirë. Edhe ajo është këngë shumë e mirë. Ta është dikush të të tip se kje një vajzë, ndoshta, po thëmë ndoshta. Mire ka një dasëm shumë shpejt ka qenë. Ta është kanë pytë vajzën, vajzën është martu, edhe kanë pytë pre këngëtarve, kanë adhurone, që ka familja vetë në gusht, dhe dhe vishë ma më të feratin, ku ta dihun. Edhe ta për mja bo, ta është surprizë, si kanë të regu vajzë, aje martuat, kur shkojnë aty këngëtar tjerë, mi për familja vetë më kanë thirë. Ti thot dhe vishë, ka fundi dasmës. Edhe hyre që dhe ta bëshë në dasmës, dhe ta fillesh me bia ime. Vajza, do me thënë, nuk e dinte, ishte dhe kasi.
me fasi kështu se e ta në kontu më dëgjohë mua. Uri këpëto ka sa ka ora 12, hajde lirisht, që ka më bjenë me kënu, atë a me 5 kongë me kënu bollin, bësh që letë që ajo dhe të, atë, që a plëcim kërë atë dëshirën më të madhe. Nëjse kom shku, i kanë ndarë dritat, edhe unë e pish kallë, të është dritë poshtë edhe kom fillu. Kanga. Atë kongën bia ime. Tu e atës nga darë shkallë dhe poshtë, tu hapë dritat edhe fillu në duar trukitjet. Ajo. A bia me e madhe ka qenë e saj, se ajo tash, a qenë Kosovë i bëjnë ndrimet. Njerë për i veshin, veshin e nusnisë, ma ndrej për i veshin, ma vonë veshin komptarë, edhe buri edhe... Nusja. Nusja. Bukur, ato me, kur dojla unë ishin kon me veshje komptarë, ta se dishtë unë, pritë kur gjithë se nërë si nga mësun, të edhe ma veshin e nusërë. Tha, unë jam ajo, vajza, tha, ajo nusja që të kom adhuru, që më kam befasu, tha, familja, më kanë borë surprizë. Ishte emocionuese, sigurisht. Pa ta urimet e minja matë veçanta për atë. Jurova, martesën e krejtë, është falim dirit që më përkrani si këngëtare kështu. Pa. Në fakt, përmendët tani filluam të këtë flasim të këtë qështjet e ahendjeve familjare. Në listën e dasmorve, shumë shpesh në karastitur që qojmë emrin tuaj, më thënë që ju gërkojnë që qeni pjesë e dasmave, apo e ahendjeve tjera familjare. Sa është përgjithsi të merë një pjesë në një ahend familjar? Po, për një artist, ai që e mendon vetën artist, sidomos për dasmat, është përgjithsi e për mu, kështë thonë, një përgjithsi ma e ma dhe për gjitha. Se ai që e ka bo për zgjedhjen, për shembull, këngëtarit, qoftë Mahmut Ferati, qoftë kushdo, ai e bën 1 vit përpara, kam dasma që kam zonë 2 vite përpara. 2 vite, veç ka qevë, mos qemi i lirë, ka përcaktu dasmën, e tash mere me mend, tash gjithat pritje, gjithat gëzime ka shpreha aji, edhe mere me mend që kështë tja dështojsh darsmën, ose mos me edhon ti ato që unë mundurë të gjdo dasmorë nuk bëj dalime fare. A është i jemi, a është i ja, du të aja pat maksimumin, du të aja pat ma të bukërën, edhe du darsmën tja bëj, si është ma, mundësia ma e mi që të bëjt darsmën ma e madhe, ma madhështore ti, se kështu me plët kuptimin e fjallës. Mirë po, dorsma ka herë më vartë shumë edhe prej musafirve. Musafirët a jonë ata që e dojnë valën, që e dojnë kongën, a jonë valtara, lujna. Edhe ajo të këngëtari ndikon, jo pa për kogja shumë. E tash, që përse që lënë dhe dasmort në disponim, unë veç i disponim, jam së në këmë shku për qatë punë, qëfar do brengje që kam, qëfar do paqën familje, atë ditë kërë shkërën darsëm njerë, nuk kam punë mo, kam punë vetëm me dasmori, me darsëmën, që ta bëjë sa ma bukur. E kërë që lëjmë të di partë kështu, aje darsëm veç dhëmë që nuk merë zjarë mo. Edhi, përgjësia është derin maksimu. Ka pasur ndonjë ngjarje që do e kishit vetuar që ju ka ndodhur në ndonjë ahend familjar, përveç rasti që e treguat, domethënë me vajzën që ja kanë bërë befasi prindrit, ndonjë ngjarje apo ndoshta ka ndodhur ndonjëherë që të kërkohet diçka dasmori ose ndonjë nga mysafirët, ndonjë këngë e cila nuk shkon për momentin me ritmin ose ka pasur ndonjë ngjarje të tillë? Po ashtu do të shpesh në përdorsmë. Për shembull, ekje ti ritmin, atmosfera është maksimale, është shumë e bukur. Atmosfera është impozante, e mirë. Vjen ai, prej asa atmosfere, ta lip një kongë, se të prizreni më rishkotur. Ta që tike. I thu ti, mirë po artisti do të më udit, më usilë. Ko me taknu me, unë është fjallët e mije, ko me taknu, bre, nuk e leo ona shkur, me gjithë zemër, e se gjoj momentin e bëj, kur të ishte e vajem, e prana. Po më varet, ta shket pisilive, edhe ti si do t'i reflektosh. Ka shumë momente në përdojnë, për të ashtë edhe isë në pama shpesh në Kosovë, sidomos, dhe të ashtë kanë fillu edhe këndej, e bëjmë atë sofrën, me përkujtu të vjetën që e përfolë maherët, odën, dhomën, e bëjmë, për ka momente që nuk ullë në unë në sofrën, sidomos ati kur pinë shumë, kur është alkoholi prezent tepër, a i pikëzimit ma nuk e din qka, unë përshënë një kongë e këndon të i fulldo, për s'ka nevoj
me trokit ose me pëlqin me bë. Çaj janë shpesh nuk ulë të mani, ju bëjnë çefin e ju, po këndojnë kam, thëmë. Po nuk e nëzonë. Ja ki mullë dhe ti, ja, nuk e nëzonë, shpe dhe duhet më ullë me zarë, hajtë. Qa ti pritoj shpesh ndër njerë, po duhet dëshira e dasmorit ka. Janë dasma si më përpara që kanë qenë, janë njëtat metoda që janë përdorë më përpara ose ka ndryshime? Ja, përpa. Unë, në që fëse flasim me këngë që kemi, si rapsot që kemi këndu, ka dalimi shumë ndaj. Sa ti kanë qenë veqe veç, burat veç, gratë kanë pas në shpia që veç. Unë ka dasma që kom shku për para në përoda, këtë fshati ka qenë konak. Këtu thot janë për shefës, këtu janë, këtë dhomë janë Todrit, këtë dhomë janë të Klogjës, këtë dhomë ka po dasët madhe, këtë gjdo shpia ka lëshu ka një dhomë që të vinë musafir. Edhe gjdo dhomë ka ramë me kënu ka 15 minuta, 15 qëtu, 15 qëtu, 15 qëtu, që këtë me abo dëshiren. Kurse tash më lidhët të gjithë në një vend, me që se ka, si të mos ka shkupi. E vreja la ka ndasi, me perde, burat i lon veç, grad veç. Nuk e shatë arsishme, tash, nuk di pse, di. Pashtu e dëshira e ty nërë. A tjera vene në për Macedoni, nuk kom vrejtë. Kretë jënë bashkë, festojnë bashkë, që aty është edhe nusja, edhe djali tash. Mere me menë, në kur jemi veqe veqe, unë se sho asë qiftin e rja, i kretë qiftit rri, këtë bura aty, ti pëjkënë nusës, asë se shenë nusën, asë e di nuk di si e bon atë hyrjen e tyres, që ta bëjsh mama dhe shtore, se nuk e... Nuk e shepa. Por në mbrëmje... Ka dalime. Po. Në mbrëmje jashtë a vendit, në diaspor, jeni ftuar në për koncerte? Si? Jeni ftuar në mbrëmje jashtë a vendit, për shembull, në për koncerte në diaspor, shumë shpejt di që keni qenë në Zvicër. Si ti krymë sezonën e dasmave, na atëherë veç mendojmë sezonën tjetër, na i dhejmë sezon vikendeve, që mas shumë të diskotekat, këto mbrëmjet e veçanta që mbanë për vitri, për festët e flamurit, për 8 marsin e krejt. Atër i mendojmë këto ku do t'jemi prezent, ose ndo një vikend që e bënë dikush një mbrëmje për qefë mirë, po edhe jashtë nuk është mua ajo atmosferë si ka qenë për para që vjen një këngëtare, kanë prit me madhështinë më të madhe, me atë... Mendoj si, ku kemi qenë kone luftës, më dojë majmen, një kongë këndoj që këtë publiku qante. Qashtë malzun, qashtë prekun e di. Po ajo tash ka kalu se këtë gërbeqarë gati kur të kanë dëshirë, të gjdo jave, gjdo muja, si t'ju vjen dëshirë e jënë prezent. Nuk është mua ajo nostalgji, nuk është ajo... Si atërë. Pritë që ata është shoqë që edhe mbrëmjet veçanë të mojnë për qefi kështu, vështirë. Veç me ndoj një shkas, që ka shkas, si e përmenda ma herët, për ndoj një fest, atëherë mund me pas, musafir mund me pas, me ndoj rezultate mbrëmja, për dryshe, fujgjë, di shka tash, nuk është se përpo. Dojë pak ndalëm tani tek dy hitet e fundit, tek kënga e Trëndafilit, do me thonë ka qëllë Trëndafilit. Keni përdorur disa elementet të repit, keni bërë një bashkëpunim edhe me Bekën më duket. Mund në flisë një qëka më tepër në lidhje me këngën e Trëndafilit? Shifër, ka qëllë Trëndafilit, unë e majë menë dhe si vogël, kërë kam shkura për dasma, në për Gëstivare, në Kërqove, në Tetove, kërë. Dhe të konga e polë ka që e trando, fili dhe shkollë, dhe dhe këtë dëshë e dojë, e qështu i shkën, e kom dëgju të më thonë, kjo është kongë shumë e kamoqme, është konga e vjetër e jona, po vjetë në lindja jo, thështë, tu në e një shpitë, që se marë unë i thoma ti muzikanti që shkupi dhe Ramon Krizir, i thështë, a bon të abu një bashkë, një përponin kësaj, ka lindë kështu. Po me ndohë, thë shrife, bënë e tekstin, se kom pas edhe një tekst edhe ma të gjatë, mirë po me tekstit të prante, më duke që më delë. Ma mirë është, ma pak tekst, po që ajo le të leonë mbrejës të publiku, për shtypje dhe ajo pranohet. E bënë pak ma të shkurt e krejt, po kjo si freski mi adhonë kongës, Ramoni tha, a që i bënë dikush ka pak të,
me fjalë, kështu me... Unë në herë e komendu ta marë sildin e Shqipërisë, po sa dhe të ishte përputh me kongën, nuk e di, se aj, aj nuk e bën bashkë shasë kështu, nuk e ka bashkë fjallë, dhe për edhe manë dhe si këndim. E deri të ko marë të, se me bikë kina bashkëpunime shumë, në kemi bashkëpunim kështu, edhe si shokë, edhe si artista, edhe, edhe si familjar, rrhime, dalin me rrim, o bikë, këta që shta vermenja, nuk e di, thë po vi, për e përvu, i thone, fjallë të sa duhet, ja fjallë të i, veç e një kongën unë i qëtë fjallë. Sa atuar që në povotin, ta i bëjnë kongë momenti qasë, si e shojnë rrethin, i bëjnë të menjerë. Si ka hi në studio, po haqë bukur e ka. Interpretu. Mirë, ka thonë, i ka gjithë dhe tekstin e që përputhet me, me kongën, edhe drejtën me thonë, i ju dha një nivel kongës, një, i freskije aty edhe konga ta mo me pologu të paracit, po me instrumente pak ma, ma moderne, moderne, pak që i takon es me ku, që, që e themi shpesh na, po edhe aty me ndëgju, ma mu të ferotin, edhe para 20 vitve që kam këndu, ape kemi e vrej që është e njëta. Ska ndryshimat. Tash, më me ndryshu në orkestrim, modelim të instrumenteve, ose një freskime, diçka. Mi po këndimi im, unë kur do paracita, unë jam ai thesari, buri morë që i takoj. Po, kurse kënga tjetër, Shami e bëj pembe, jeni i knaqur me këtë këngë? Shami, Shami bëj pembe, jam edhe s'jam. Ta që do të thomi pse që ishtë tek. Për Maqedoni, kënga është me pishë shumë bukur. Ta që po flasë me producentin, unë, që i bon vizioni, Libonia Shaboni, se ajna përmban njeve, a i bon kretë kongë shkon, a i bon është producenti kryesor. E tash, kongën Shami, bëj pepe kërë kom nisë, tekstin më ka thonë kushërin im për i fshatit. Është Aziz, e përshëndez Aziz Fejzuli. Tha, kom të kongën e tha, dë vaktit. Tash, pa mu që tha, po më finë, dhe. Është i dërsa që tomi në zirë, se që të i ka në zemër njerëzit. Ma pru tekstin e kur e mora më pëlqev drejt me thonë. E tash, kur shku në studio, edhe ky instrumentisti, Ramoni, edhe kja anon pak kapologu, ka ona jonë, unë e nere a fillon mojti qik me Shami bëj pëm, edhe, pa ne e taj caca, ta pse, edhe... Originalin. Po, kështu, e thash, po nuk e di për si do pritet që dërkone, edhe këtë, kur ajma ndaj kështë marrë edhe një vajtë, unë ato së këmë ditë, kështë gjithë Eraldën për i Shqipërije, një këngëtare shumë e mirë, ki po bukur, ja ka thonë. Shumë. Kështë i dhe atë vajzën e ka bo një modernizim pak. Po pse tha që nuk jeni shumë i knaqur? Jo, unë të thash, konga, thash producenti si më thotë, konga si konga është, pa diskutim, po, është konga shumë e mirë, e ndërtu me krejtë e këndu, me së përjemi qka, por, konga më smirë që është me pritë, thotë, ona ju e ka pritë, se këto thënë, Kosovo, a be, të të vare, kona kona, i ka dhene, i ka një konër, se, si e ka një, a i ta i ca u ca me Shami, bëj, dhe, thotë, konga të të vare, dhe albumi si album të nuk më kanë pritë, unës që kom dashtë, a pritë mirë, krejtë, po, thash për mirë për ti e kom pritë, si përke thonë në qatë moment, ma si i ke ditë, këtë, pas këtë vëredje, kur kalon mos për menë, të tonë. E, pa thakume, a unë kërë e kom një, thajmë knasë se ishte moderne, ishte tamo me kohës e krejtë. A ti e kom pas një mëskaci të saksafoni, që da mos, po më duke pak një ashpërsi pak. Po më duke që i ka dhe. A ti e kësha fund një instrument tjetër, po bashkë qatë kohë në fillohë me sezonën, mos kom pas kohë të bëj intervenima, apo të bëj... Ndryshime. Po, ti korrigjoj ku jonë ato, pak saksafoni, po më duke që është pak si ma ashtë për pak ma po ma thenat vijen melodike që që kom këndu unë si pollok, si melankoli të pollokut që ja kom dhonë, e ko ati e kësha fut me qofte dhe instrument orientale tjetë, po ma jomër, ma i butë dhe... Jeni profesionisti i drejtimit të muzikës, do donim fakt një opinion nga ana juaj.
këngëtarët e ri kushtimisht thonë, që janë paraqit tani në skenë, mendoni që sado pak kanë arritë ta devjojnë muzikën shqipe? Jo, devjojnë për këtë devjim është. Që në ka shti dhe ne me devjo. Se këtë gjithë kushkonë, da më këmenu që qashtu duhet me këndu. E devjim është katastrofal. Që shdo shmerë. Njerëzi që... Dhe gjo, na jemi një popull shqiptar, balkanik, më kësha thonë, matë vjetëri. Edhe thesari jonë, burimor, i këngës së mirë fillë shqipe, është me plot e përplot motive që mundesh me marë edhe me ingrid në atë nivelin më të lartë që i takon këngës së bukur shqipe. Edhe ndryshe kanë qujtë edhe ajka e këngës shqipe. Se ka brumë, ka qka të dush. Po veç sa kemi studiuze dhe sa kemi përkras që, ta dojmë sune, a kësha him me zorë të kreone, pina viski, Coca-Cola ndarësa, ma kur heq. Po, vjen momenti, ej, hajtë po në dëshiren, dhe po thonë, po dalë dhe pi vetës, po dalë dhe pi vetës që zdu, ose ma mund, këna ma një turbo talava që ty. Më humë, thotë, për menet, A një bedhe boj, jala mërë bilbil, janë i si, tamom. Po, këm dalë për i vetës, duke jo maj që jam unë. Mirë po, me knasin matë madhe me ato, e këndoj ajo që ndelë prej shpirtit, prej zemrës. Edhe rinia për fatë të keqë, e kanë marë shumë një këndim, sidomos këta që kanë veç fjallë. Së të është ma shumë të drejtën me të thonë, pak do t'jem pak kritik, po nështëta nuk ma shojnë, nuk ma zonë për të modhë. Unë, kjo me ndimi. Ma shumë për përkrat e keqa se e mira. Si politikë. Shumë e vërtet. Kur të shkojmë, këtë i shajmë, këtë i bërtasim, këtë qka si o thujmë, të funë, kur të shkojmë, ape e përkrojmë qatë keqin. Që qa se kemi thonë, qa se kemi beteru. Ajë, për shumë, ke edhe në zero kemi mbet, ape shkon të ajë. Pa ty, dhe diso njerë, mirë, thuj kur hiqë, ose më zdilë, bënë një, që shme thonë, dhe bënë ti një agresivitet tonin me tregu, që nuk veproj mo, nuk bëj gabim. Pa si dhe e bësh, vepra. Veprimi maj madho, ose më zdilë, ose më se e bëvotë. Direkt për glasë, dhe publi shqiptarë në Macedoninë. Kur ma keqë si mi konë, kur iqë. Kështu për thomë si artist, si e një vetën, kur gjonë nuk sot mirë fillë, që këto është dishka me hajt-hajtë, ja në komë. Ne dhëtë me stopu. Këtu, më lidhim gjithë stopo, ne kemi thonë, unë, kër është bënë një, që përmeni marveshë e orit, kër është bënë, ka thonë, gjua Shqipe, është gjua dytë Ashtu e këmë mendu që jemi në kur hitësish. Na jemi në zero këmi fillu, ape jemi në zero, edhe në zero këmi mbet. Po edhe të konga. Për fatë keqë, është duke u përkrar ajo e keqëja. Ta është mu shpesh se këngëtor kërë po më thyrën, kërë po ma imponojnë do një këngëtor, unë e di sa këndonë, sa i ka aftësi, sa dinë, pse ka po në televizionë, me lojle skena, shku ta di unë shka, me ndo që kështë ka u bonomi, a me këndim është naut kretë, kështu kësha thonë, hajde të marë. Edhe këtu i kanë fajet edhe mediumët, definitiv, kështu e thomë hap të zi. Qka shojnë, kush po delë ma e deshën, kush po delë kështu, kërë po delë, jala me qitë në televizion, është gami ma e ma. Shifi televizionet e europiane, si unë shohë, televizionin Gjermon mështë të shofë lirisht. Ka televizion që anë që indar, e këtë është vetë përgjone, është indar. Televizionin që është familjar, është ato skena nuk ishe. Dhe më thonë, kanë për cilë, ka dikush që meret me ta. Jo vetëm na, jala mërë bilbil, në gjithë, shkatë mund, a, e kanë. Dhe nuk kemë, në përflasë maherët, për me bo një kongë Mahmud Ferati, me dalë, publik, kom pas recenzentin e tekstit. A 10 herë ka shkush, ku po vretë këtë fjallë, ku kjo,
Deri të më ka pranu, mos anë e ka këshyrë melodin, mos po anën anë, mos po anën sërbëslove, apo rome, apo orientale, apo shka do qoftë, a është bukfalisht, a o pastër Shqipë, për me e bo një di kongë, për i komin shizu. Po, 100.000 kontrolime, ose ti ke përdorë një fjallë, për shumë, kemi pas me përdorë Shqipëri, jemi largu, kemi përmen Marsia, di shka, veç se o konë koha, ja tash, rrima po kënan, veç për delë, po shkën i këndon shkronjët atje në studio, i e bëzanorët, i o, a, u, këta ja punon, ozër, me tekst, me kretë, ti me ndonë që ajë kënon rrima dhe ajë tash delë atë, shetë mentë, të duke thonë, se unë e me këtë kolegën, unë shpesh këmë tonë, për disë mund shme konë kolegën, unë e di me këndu. Unë e kom të falë, jo që du me lëvdu, po ajo është e falë prej natyrës. E ta është për të thotë dikush që ti e din sa i ka aftësi dhe sa din me këndu, po e keqa, po përkrahët, grajë, thonë, e gjenë momentin, e gjenë kohën. Kjo, është për keqarë dhe po e thamë realitetin. Ndështë edhe ju një të ashtë tanë kohën me djume dhe ju që përse eshini realitetin, që përse nuk o kështu, ma thoni lirisht që nuk është kështu. Fatkesisht ashtu është, sepse kam përshtypjen një kohën e fundit më të e për shiqohen këngët e sa dëgjohen. Edhe unë i plotësisht. Ma shumë i shofi se i dëgjojnë. Për me dëgju du të mundal me dëgju. Ta mom, me dëgju mesajin. Mi pa ato i shohin se e din që s'ka mesajat i kur gjombili të shohin. Pamjen. Fatkesisht. Zoti Ferati, për të mos ju vonuar më tepër dhe për t'ju falenderuar për prezencën, cila do të ishte fjala juaj për të gjithë ata që duan këngën tuaj, që ju përkrahin në karrierën tuaj? Për ato i kam fjalë më të mira. Ato që duan këngën time, e përkrahin këngën time, unë do t'i përkrahin deri në fund dhe i kam gjitha herë këtu në zemrën time dhe i dua mas shumë ti. Edhe i falenderoj të gjithë nga zemra, po ashtu edhe juve ju falenderit për ftesën që ma ka një bërë pas mëngjesit, emisionin, ju të shërej sukseset, po ashtu edhe të vëkos, ishalla, sa ma largë valte të vëkos dalin në përtej në Amerike di që e shohin. Gjitha vende për di, ati ku ka shqiptari ishalla veç të vëkohen, e shohin se keni programe një zakonisht të bukura, të mira, programe me mesaje, i kom për cilë, i shodë në gjithë alamin, dhe për atë e thomë, le të shijet ku do që ka shqiptari. Zoti Ferati, falemderit edhe një shumë që ndatë nga koha juaj për qenë pjesë në misionin tonë, vërtet ishe një privilegjë shumë i madhë. Falemderit, suksese. Falemderit. E pra të ndëruar ishte kjo rubrika me tëftuarin. Një vazhdoni dhe më tutje të qëndroni më na.